Mu më thanë që ti ke thënë, a ka diçka për ujkun e vjetër? Edhe a ka ndonjë asht për të lëpirë? Rran, kush të ka thonë? Se di, kështu më thanë. Okej, okay, po të kallzoj drejtën. Kamerat janë dhezë. Okej, do shohim sot. Ani, po të shoh, jeni tu kallzu vetëm shumë do. Kam llafe, tjerët kanë. Rregull, po të kallzoj drejt se jeni tu dal shumë keq. Ose ti thon Alba thon, Alba thon. Jo. Alba thon. A ti beson që unë kam fol për ty kështu? Po se ki fol se je frustrume. Po, flas për ty. Po rran ose janë kamerat për rregull. Lutem djalë, nuk kam ai nivel. Që që janë faktet. Ti vazhdo me tjerët. Unë e di çka baj. E çka foli. Tjerët kanë thënë, Ludoja ka thënë, Kush ka thënë? A ka diçka për ujkun e vjetër dhe a ka ndonjë asht për të lëpirë? Rran, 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 marre për ty, marre për ty këto fjalë mi fol. Po tregoja kush e ka thënë edhe nxirre nga vetja. Le të besojmë që i kam thënë. Ani ma janë kamerat? A isha unë aty mbrëm? Janë kamerat, që të qysh janë kamerat. Një pyetje. Unë e disha, edhe me pas thonë, kisha thonë e kam thonë, po s'e kam thonë. Një pyetje. Në rast se unë s'kam qenë aty dhe s'kam ditë çka ka ndodhur, si mund të shpif unë llafe për ty? Po ti thonë Alba po thonë. Po mirë, besoj të tjerëve. Ani po rregull. Kjo veç kallzon se që janë kamerat, se çfarë Sipas psikologjisë tënde, po? të avancuar, po? që ti e ke intelektuale po? mbi mua dhe mbi të tjerët këtu. Ti je bipolar, po? A mendon ti që unë kam përdor fjalë të tilla se çfarë ka thënë Ludo? Ishalla jo, qofse ki fol shihet se je A ishalla jo. Ishalla jo, se sa logjike se janë kamerat. Sa po dështove me po, jo, ishalla jo, ishalla jo se si që unë jam në gjendje të shpif llafe për ty. Ata po thonë Alba ka thonë. Po, Londra dhe Klodi. Nuk do ta bëjmë. Ah, ti ishe kundra Londrës dhe Klodit, tani u bëre bashkë me Londrën dhe Klodit se çfarë flasin për Albën. Ata ardhën më thanë, ata ardhën më thanë, Alba ka fol. Vazhdo besoj. Qofse ke fol qëtë fjalë, janë kamerat, a çka po tham? A ishe ti, a ishe ti ai që the, po. që tjerët dun me na përça? Atëherë pse shkon ju beson fjalëve të tjerëve për mua? Ai erdh te unë, unë shkova te ai. Po pse i beson fjalëve të tjerëve për mua? Po Kush ka thonë janë kamerat, janë kamerat, po. Unë e di çka kam thonë, edhe me thonë, si jap ju arsye, si si të kushit, po se di se çka kam thonë, çka kam thonë, po si, i qesi do fjalë, të di që janë kamerat, bro, këta nuk kanë normal, bro. That's so stupid, bro. I don't care if you say that you... Po if, even if I say, I say I said, but I didn't say. If, tham, e kam thonë, pse, jam ujk i vjetër, tham, po s'e kam thonë, që kjo për më çudit, se nuk frikona se çka tham. Mendimin e tham edhe qaty rri, po s'e kam. Vllai i madh, ti që të Squid Gamesit, që mi kanë dhonë, i kom lonë këtë lavanderi, tregom kur me mbyll derën, edhe sfidën s'po dojnë me bo, s'po dojna, në fakt, u morëm vesh mos me bo. U bo na pak the bad guys, se e kena harru tekstin edhe qashtu puna, qashtu muhabeti. Se ma këni dhonë rolin qytetari i ri edukuar, ja ka dzojnë edukatën. U ki vjetër. Kur i thash, i pëlqeu, apo një me sy. Një pjacë. Vetë ashtu tha unë, të isha konë situatën e Edit, tha 7 leqe. 5 leqe, tha. Pesa? 7 bre. Edi tha jo se kësha bo si jam shqiptar. Shqiptar jena. Që të pëlqe kur i tha një pse ke bo promocion shqiptar. Funny. Baby ti e di shumë mirë se je me fat. Amo që për pjesën që thëshe të karaktereve dhe pozicioneve, Po. që për shembull që të sen që e bojnë anaj që i rritëm senet pak unë në muhabet, s'ka jo. Kështu që për ata po thom moje. Edhe mu më ka dolë zoni që foli më të shpine. Edhe më ka dolë zoni si gazetar, që na ka bashku zoti. Kush ma mirë mund të bu këtë punë se na? By SM Ujë Selita, faleminderit shumë që mundësoni podcastin tonë edhe një herë.